kapen skifterët në Elbasan, vithnin automjete, ja ku u gjetën makinat e grabitura. Finalizohet operacioni policori koduar Retros, bardhe në dy raste të vjedhjes automjeteve, vihet në pranga njëri nga autorët, po vjen puna për kapjen e tjetrit. Të dy autorët me precedent të mëparshëm kriminal në fushën e armbajtjes pa leje prodhimit dhe shitjes së lëndëve narkotike, gjendet dhe sekuestrohet në cilësinë e provës materiale njëri nga automjetet e vjedhura. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Elbasan në vijim të punës për goditje në veprimeve kriminale në fushën e vjedhjes së pronës dhe përvënjen përpara përgjegjësisë penale të autorëve kanë organizuar dhe finalizuar operacionin policor të koduar Retro. Si rezultat, u arrestua njëri nga autorët e dyshuar, shtetas IFB, 26 vjeç, banues në Elbasan, ndërkohë po vjen puna për kapjen e autorit tjetër, shtetas ITLP, 35 vjeç, banues në Elbasan. Nga veprimet hetimore të kryera dyshohet se këta shtetas më datë 6/10/2024 kanë vjedhur në lagjen Shënkoll një automjet tip Benz në pronësi të shtetasit ED, 65 vjeç, gjithashtu shtetasit FB dhe LP. Dyshojnë autor të vjedhjes së ndodhur më datë 24/9/2024 në lagjen Brigada 17 sulmuese të një automjeti tip BMW në pronësi të shtetasit IM, 78 vjeç. Automjeti tip Benz i vjedhur u gjet në lagjen Shënkoll dhe u sekuestrua në cilësinë e provës materiale. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit përgjithshëm Elbasan për veprime të mëtejshme.